A ka pasur çështje të tjera për të cilat keni menduar se Kurti ka vepruar gabim, për shembull sa i përket qasjes së tij me ndërkombëtarët? Si vlerësoni ju në përgjithësi politikat e zotit Kurti, lënë më njanë, siç e tham, çështjen e familjes? Po, ka pasur raste kur ka shkuar përtej asaj se çka ka mundur me nxjerr për një çështje të caktuar në dobi të Kosovës, konsideroj dhe vë në theks antarësimin dhe mundësinë e jashtëzakonshme të Kosovës në Këshillin e Evropës, kur në momentet e fundit pas refuzimit të draftit për statut, e njëti e është dhe organizatës në orë të vonë, por që ishte tashmë vonë, dhe një mundësi të tillë të artë në e humbëm. Po ashtu edhe në shkrimi dhe dhënja e 1000 hektarëve të Kishës Ortodokse të Kosovës, si eksterritorialitet dhe në dëm të Kosovës, e që ishte premtimi ynë elektoral dhe angazhimi ynë që toka jonë të të mbrohet dhe nuk do të lejohet që asnjë plumb e saj të ketërsohet. Me këtë veprim ne kemi shkelur parimet tona.